Një mobileri është djegur të rësisht në fshatin Krutje të Lushnjës në orët e para të mëngjezit. Në momentin e rënjes së zjarrit, në punishte, fatmirësisht nuk ka pasur njerëz. Ndaj dhe njoftimi për zjarr fiksit u bë me vonesë, çka bëri që mobileria të shkrumbohet bashkë me materialet që ishin brenda saj. Prania e lëndëve drusore dhe kimike bëri që zjarri brenda 30 minutave të djegë gjithçka. Shkaku sipas zjarr fiksëve dyshohet të ketë qenë shkëndija elektrike.